Në të motëm, pikturojmë një liber student nga Macedonia, Kosova dhe Shqipria janë bërë bashk në mini kolonin artistike të organizuar nga organizata rinore OJA. Aktiviteti cilis gjatë 4 dit ka për qëllim ngritjen e vetëdijes të të rinjtë mbi librin dhe vlerat e ti. Arts Pahiu nga OJA bëri të ditur se organizimin mbështetet nga Instituti Goethe, ndërse amosha e pjesëmarrësve nuk të i kalon 25 vjetë. Sot jemi në ditën e dytë të një mini kolonie artistike. Kemi student të pikturës dhe dizajnit nga disa pjesë Balkanit, më konkretisht nga Shqipëria, nga Kosova dhe nga ne Macedonia e Veriut. Janë student dikun deri 25 vjetë, pra punojnë me të ri për sëri. Qëllimi kryesor primar i kësaj kolonie, i këtij aktiviteti, është kthimi i ilustrimit në libra, pasi që mendojmë se kështu do nxisim të rinjt të lexojnë prapë, është më e bukur në pamje për të rinjt. Po ashtu sot kemi ditën e pikturës, kam pikturim të lirë si një aktivitet shtesë. Kjo aktivitet do zgjas 4 ditë. Ishte gjithë dita e parë ku kishim workshopin mbi ilustrimet, ku folëm pak për historikun e ilustrimeve dhe rëndësinë e tyre. Sot punojmë në pikturë, kurse nesër i kemi ilustrimin e librit dhe ekspozitën finale. Ky projekt është në suaza të grantit të RIT nga Goethe Institut dhe shpresojm se gjithçka do shkojë bukur. Pjesëmarrësit nga Kosova dhe Shqipëria kanë falendëruar organizatorin për ftesën. Ata thonë se pos eksperiencës në këtë organizim e mira është edhe gjua shqipe, pasi pjesëmarrësit të gjithë janë shqiptarë. Sa po e mora vesh për këtë projektin, erdhëm njëherë me dy miqtë e mi, me Xhulien edhe me Maurën. Ishte një eksperiencë shumë e bukur, sepse takuam miqtë të rinj nga Kosova, miqtë të rinj nga Maqedonia, edhe jemi shumë të lumtur që gjithë flasin shqip edhe ndajmë eksperiencat tona jo vetëm në gjuhë, po edhe me artin pamor, edhe shohim edhe stilet ndryshme, zbulojmë shkollat të reja të Maqedonisë, edhe një eksperiencë shumë e bukur dhe jemi falendërues organizatorë. Eksperienca, do më thonë, është ekstreme mirë, jemi të taku me shumë artista të ri, prej loj zhanrave të artit, jemi të bo piktura që sot, do më thonë, eksperienca është tepër e mirë, po mësëm diçka të re, faleminderit artit organizatës. Mini kolonia artistike do në mbyllet me një ekspozit të përbashkët.